80.000 është numri i udhëtarëve që kanë zgjedhur tregetet e linjës Durrës-Bari-Durrës dhe Durrës-Ancona-Durrës gjatë dy muajve të parë të vitit 2019, ndërsa janë transportuar 138.000 tonë mallra me kamion dhe trailer. Bëjnë të ditur burimet e informacionit pranë autoritetit portuar. Gjatë janarit dhe shkurtit, tregetet kanë kryer 154 lundrime ose 7 më shumë se sa gjatë së njëjtës periudhë të vitit 2018. Veç udhëtarëve, në 2 muaj kanë transportuar gjithashtu mbi 15.000 autovetura dhe mbi 11.600 kamion dhe trailer me mallra. Nga Durrësi i drejtporteve të Italisë, janë nisur afro 53.000 udhëtarë, ose afërsisht, dy fishi atyre që kanë mbritur me tregete gjatë periudhës janar-shkurt 2018, përkatësisht 27.938 gjithsej.